Pas protestave të zhvilluara në Durrës, ditët e fundit që kërkonin drejtësi për vrasjen e 25 vjeçarit Klodian Rasha nga një efektiv i policisë, uniformat blu të qytetit bregdetar arrestuan në flagrant 7 shtetas, proceduan penalisht 15 persona dhe shpallën në kërkim 2 të tjerë. Veprat penale që rëndojnë ndaj tyre janë: kundërshtimi punonjësit të policisë, shkatrimi pronës, pengimi i qarkullimit të mjeteve të transportit, si dhe organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime dhe manifestime të palishme. Nga 7 arrestuarit 3 janë të mitur, ndërsa ditën e sotme, gjatë seancës së zhvilluar, kërkuar nga avokatët lirimi tyre, të cilët më herët kanë deklaruar se prokuroria ka mungesë provash për akuzat e ngritura. Në përfundim të seancës së sotme, gjykata e Durrësit ka vendosur masën detyrim paraqitje për të gjithë të arrestuarit.